Vorio Epirin është një term i vdekur me kohë dhe me vakt. Kjo deklarave kryeministri dhe Dirama e ndezi zjarë salën e mbushur, lodhë për plotmin shqiptar në Selanike dhe të djel. Vorio Epirin i vdekur ishte përgjigja e Diramës për ata nacionalist grek që e pritën me protesta para se të vinte në hotelin Porto Palace. Jetë fjales e ti, kreu i qeverit shqiptare, tragoj se ka marrë dhe kërcënime, po shtoj se ndaj atyre që mbajnë akoma gjallë, pa ndrën e Vorio Epirin mund të ndjej vetëm keqë ardje, teksa Greqisi u referua në gjdo fjali, si fshinja dhe mike, përha mashtoj se ndaj grupi që e priti me protesta ka dhe njëtët konsiderata që ndane dhe për ata që në Shqipëri, u shenjë ndjenja jo miqësore ndaj shtetit Helen. Por deklaratës e Ramës duket se grekët janë kundërpërgjigjur me një provokim nga Kukësi, aty ku një grup motoristësh janë shfaqur duke valëvitur flamurin grek pranë urës së re mbi lumin Drinë. Motoristi Vangelis Maramis ka publikuar foton me flamurin grek në një grup në Facebook të quajtur Travel to Albanian Balkans. Në profilin e tij në Facebook, motoristi grek duket se ka vizituar edhe vende të tjera në Shqipëri, pasi ka publikuar edhe foton nga Muzeu Etnografik i Krujës. Dhe në vazhdim të këtyre shfaqeve të padëshiruara, diku këtu rreth rrotull një grup fantazmash të gjalla dhe të shkuarës janë angazhuar në një protest kundër ardhjes time këtu për t'ju takuar ju. Me fletushka dhe me parula qesharake të frymzuara nga i ashtu quajtur i Vorio Epirin, ata kanë bërë këto ditë në adresën time edhe kërcënime të cilat mua më shkaktojnë vetëm keqardhje, njësoj siç më shkakton keqardhje edhe çdo spazëm e kujdo qoftë në Shqipëri që ushqen ndjenja jo miqësore ndaj Greqisë fshinje dhe mike. Vorio Epirin është një term i vdekur me kohë dhe me vakt. Ka vdekur bashkë me çdo ëndër të lodhur të qarqeve dhe të individve të dalë boje dhe të dalë kohe këtyre anëve.